a ka kuptim që një njeri gjendet 150 metra me armë i parë nga qytetarët, nga i mruar policia, dhe në një vënd që në fakt nuk asë shumë ndërtesa. Apo jo? Dhe ndërtesat gjithashtu nuk janë të larta. Në fillim fare, duhet të gjithë të bëjmë dakord në një diçka që mendoj të gjithë do të jenë dakord, që ky ishte një misioni dështuar i të gjithë forcave të cilat ishin në këtë meselë, sepse u godit kandidati për president të Shtetit Bashkuar Amerikës. Pra, ky ishte një mision i dështuar. Tani hajde të diskutojmë se ku dështoi ky mision. Po si mision ishte misioni i dështuar, sepse ata janë aty për të ruajtur presidentin apo kandidatin për president të Shtetit Bashkuar Amerikës, ata nuk e bën këtë punë. Tani le të diskutojmë pak ku dështoi. Çfarë ndodhi? Po pra. Unë nuk mendoj se ky mision dështoi në pjesën e dytë të saj, pa në pjesën kur po ikte presidenti, sa aty nuk i ndodhi gjë. Ndeti pak më lart, ndeti pak më poshtë, këto janë punë të tjera. Ky mision dështoi në pjesën e parë të asaj që ndodhi, pa në pjesën ku personi, unë si që tha, unë kam kaluar, unë e njoh pak a shumë atë zonë, dhe ajo zonë nuk është një zonë me ndërtesa të larta, apo një zonë ku nuk mund të ruen këto, nuk mund të ruet perimetri, është e vërtet ajo që thuhet, sepse vetë Secret Service e tha dhe FBI e tha në një konferencë për shtyp, që perimetri i cili ishte jashtë në 100 ca metra, dhe ishte një perimetri i cili duhet të bikqyre nga policia. Mirë po, normalisht që policia nuk është një entitet i vetëm, i cili nuk flet fare me Secret Service, pra, si doj që perimetri duhet bikqyre nga policia, menageri, supervisori, ai që qëndron mbi kopën e gjithëve në këtë rast. Shikoni, ky është momenti që dallohet ai duke lëvizur, m'fal Dorant. Dallohet ai duke lëvizur dhe është i xhiruar. Është i xhiruar. Duke lëvizur me armë sipër. Njerëzit kanë lajmëruar policinë. Jo, jo, ata i drejtohen policëve dhe i thonë, është një njeri, çfarë bën ai njeri që është sipër çatis atje? Jo, më vjen po drejtohen me armë. Dhe po i tregojnë me armë. Ka armë. Po Dorant, ti njeriu, më fal. Ai ka parkuar, ka qenë me një vend, ka qenë me një furgon. Furgoni aty të është parkuar gati 100 ca metra larg më. Gati 100 ca metra larg mundi të. I mbushur me eksploziv. A ka protokoll tjetër pra, nuk e kanë. Po më thon ai ka hecur me çifte të gjatë në dorë gjatë gjithë kësaj rrugë. Presidenti sa bën dorë. Është parë nga njerëz të cilët kanë lajmëruar policinë dhe policia nuk ka reaguar. Ja, ky është momenti. Shikojeni se si lëviz ai tani. Shive, hop. E shikoni, duket që është duke lëvizur në çati. Do më thëmë, kjo ka qënë pjesa. Por e është gjiruar nga një celular amator. Nga disa, nga një. Kjo kjo moment, po të ngërde. E që diqme është që po të marrës kronologjin, ka filluar që në orë një të shkojnë njerëzit e të. Po, po, dakord. Po, besor. Dorant, po. Po, pjesa e parë, pra. Pjesa e komunikimit në mjetë policisë dhe Secret Service dhe pjesa e mos reagimi se këtu kanë dalë dhe dokumentacione që agentët e Secret Service e kanë pasur nën monitorim këtë njeri për 4-5 sekonda për para sa i të gjuon të më thënë. Se ata normalisht që... Po ta kishë monitorim edhe që të shlarguar... Kë informacion është i sigur që e kanë pasur nën monitorim? Po ka dalë vetë agentit dhe e ka thënë e ka pasur nën monitorim. Po si ka mundësi që e kanë qëlluar pasi a i ka qëlluar? Po jo, do të shëndetur, po të shëndetur, do të shëndetur, atë do të ndërprer podiumin. Puna tjetër është këtu, edhe në qoftë se nuk e beson këtë, atyre fakti që qëllimi kundra këtij ka ardhur në një mënyrë aq të shpejtë, në gjithë e pam, pra ka qëlluar ka të dy tre herë ai qëllues si pam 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 dhe direkt pas tij nëse shikon videon e dëgjon videon as 2-3 as 1 sekondë është kundërpërgjigje. Ka ardhur kundërpërgjigje dhe nuk ka mundësi si të vijë kundërpërgjigje kaq e shpejt nëse ti nuk e di të monitoruar për këtë. Është e çuditshme fakti që njerëzit kanë shkuar. Ja, një gjë të fundit edhe kthehemi te po, te Brentoni. Tjetër, sepse është paralajmëruar, domethënë kanë dalur shumë jetë që është paralajmëruar që të mos ketë dhe nuk do të ketë më mitingje të tilla në fushë të hapur, sepse është shumë e vështirë për agentët Secret Service dhe për agentët e policisë për të mbajtur, për të ruajtur kandidatin. Jo, po këtu tani këtu bijem në një kontradikt. Se ti më the që ajo është një vend i shesht, ku nuk ka shumë ndërtesa të larta. Nuk ka shumë ndërtesa dhe nuk janë të larta, ato ndërtesa. Dhe ne e pam, ndërtesa nga ai taraca ka qenë jaku janë, duken fare mirë, nëse i nxjerr, po, janë pak më përpara, duket në planimetri, që ato ndërtesa që janë atje. Dhe praktikisht për shërbimin
do të ishte shumë e lehtë për të kontrolluar të paktën ai perimetër. Ato 150 metra ku ai ka qëndruar. Ndërkohë që tani po thua që është e vështirë për të kontrolluar perimetrin në një zonë të hapur të tillë. Në këtë rast po, jo në një zonë të tillë të hapur, më fal, në një zonë të hapur, në këtë rast nuk ka qenë fare e vështirë për tu eliminuar dhe për tu mbikëqyrur zona. Ama ka pasur dhe mitingje të tjera në zona të hapura, të cilat kanë qenë shumë të vështira dhe prandaj thonë edhe ekspertët që këta e kanë monitoruar. Shikoni perimetri si duken ndërtesat. Ka që ndërtesat aty. Po. Ai ty është një parking, sepse kjo është një zonë tregtare praktik, zonë tregtare. Domethënë është një vend ku aty është një ferm, bën panajire, po. Aty mbrapa është gati ferm. Ktu mbrapa është një si ferm. Ktu janë zona dyqane, po aty pas është gati një si ferm. Qa? Dhe prandaj kanë përdorur këtë që të mblidhen gjithë njerëzit në një zonë të hapur, domethënë në zonën this is Trump area. Kjo është zona ku presidenti Trump merr shumicën e votave dhe unë mendoj që këtu ka qenë ajo përgjumja e këtyre shërbimeve sekrete. Se mendoni që ishin në një ambient miqësor.